Nëse institucionet do të punonin 364 ditë të vitit, 10 tetori, dita 365 do të ishte një ditë feste. Kështu shprehet neuropsikiatri John Preci, i cili e quan problematike situatën në veri, ku numri i personave me probleme të shëndetit mendor ka njohur një rritje. Në qoftë se shoqëria, institucionet dhe individet do të punonin ashtu siç duhet, 364 ditë të vitit, dita e fundit mund të ishte një ditë festive. Që të festojmë rezultatet. S'mund shtohen dita ditës, problemet për ta shtohen dita ditës, si të mos braktisja. Braktisja nga familja është problemi kësër. Dhe të braktisë familja, dhe thot, është pjesa e thelbësore më shtetës si një individi. Në ditë në qendrën e shëndetit mendor kryen 30 deri në 40 ekzaminime ambulatore. Krahas sëmundjes, shqetësi mbetet braktisja nga ana e familjarëve ndaj të sëmurëve. Pjesa rurale është e vështirë, mbulohet për të lëviz, bëjnë kilometrat tana, kaloj 30-40 veta që ditë që majnë një shërbim të saktuar. Konsulencë, trajtim, së më shumë i kronike, së mujët akute, shërbimet të gjitha gama që mbulohet ne. Preci vuri theksin tek zonat rurale, të cilat e kanë të vështirë, aksesin pranë të vetmes qendër dhe nevoja për shtimin, edhe të një tjetër qendre është domosdoshmëri. Dita e shëndetit mendor u shoqërua me aktivitetin sensibilizues, ku në fokus ishin fëmijët me aftësitë kufizuara, të cilët sollën punimet e tyre në panajirin e vendosur në sheshin përpara bashkisë së Shkodrës.